Tani me thënë drejtën s'di nga t'ja nisi. Nga t'ja nisi. Je shumë rëndë. Rëndë. Rëndë shumë. Se si jurist, si jurist e thash seancën tjetër. Po dhe si njeri. Tani si morburi dheut, vjen dhe shet moral t'i këtu, edhe të vetë dorën zemër dhe qanë zemra për spakun dhe për drejtsin dhe për viktimat e drejtsis, kur ishe ti me zoe figurën komision të ligjeve që the, dua amnisti për ata që i prenë dorën dhe gishtat policës, për ata që godasin punojnësit e policisë shtetit, ju nxjerrin sytë dhe gishtat, kërkove amnisti, dhe vjen këtu tani, edhe vetë dorën zemër dhe bën moralin e viktimave të këtyre që lirum në nga amnistia. Ç'është për ç'është ky budallik kështu? Ore ti je i pakënaqur dhe me veten, si njeri. Ti kur s'u kënaqe kur të bëni Berisha ministër drejtësie, s'ke për t'u kënaqë këtë dynja. Ta dish. Tani. Të lutem, të lutem. E keni mundësinë të tregoni vullnetin, vullnetin tuaj për të mbështetur spakun dhe drejtsinë e re, e keni mundësinë. Ai që është pas teje, shkoj spak, edhe të kërkoj thot, e dashur drejtësi e re në Shqipëri, unë vijem dispozicion, që të hetohem për rrugën e kombit, sepse i kam shpëtu me raport mjeku. Shko aty, pritor tani, e dyta, e dashur drejtësi e re, kam një çështje të lobimit rus, që e ka pushu për uria Tiranës, po du të hetoni ju, kjo është dashnia për spakun. E treta dhe më e rëndësishmja, që është dallimi mes te që thinjësh për ditë dhe mu që mbijem flokt. Pra, ti thinjësh mu mbijen. Është i çështje tjetër, që e ka thënë Strasburgu, e ka thënë Strasburgu në 28 faqe vendim. 21 janari është krim shtetror i pahetuar. Dhe moralisht, të jesh ministër i brendshëm, ish ministër i brendshëm, të vritën 4 qytetarë të pafajshëm, ditën për diellë në bulevard, nga frëngjit e kryeministrisë, dhe të mos njesh detyrimin moral, të shkosh të vijesh në dispozicion drejtësisë re, ku është tu morali për spakun? Aty e keni, shkoni, nëse e doni realisht drejtësinë re dhe spakun. Pra du t'jemi të gjithë një lloj dhe të barabartë para ligjit, se s'ka një nënës e një babës. Tani, ju këtu, keni ngritë furtunën në gotë, pse u bashkon 116 vota dhe keni hall politik, shumë mirë bëni, sepse kjo është misioni i opozitës. Por mos barazoni veten me tet fakir, që vetë sankcioni dhe vepra, për cilën janë dënuar, e ka nga gjop deri në 3 vjet. Dhe rrezikshmërinë e veprës dhe të personit e përcakton ligji, sankcioni, nuk e përcakton ju. Dhe me qëse jemi këtu, tu jap një shifër. Ju lutëm kryetare, tu jap një shifër. Masa e dënimit dhënë nga GJKK-ja për këtë kontingent të dënuarish, ka qënë nga 8 muaj deri në 3 vjetë. Dhe ne ju kemi falë me ulje dënimi nga 7 ditë deri një vit e 5 muaj. Kjo është ajo që ju e ngritët furturën në gotë. Ka krisma, po krisma s'kështë patur se ti the vetë. Unë e kam nga mediat, se kam nga shifrat e institucioneve. Tani, prapë po të themë, ku janë 40 të dënuarit, 80 të dënuarit e spakut që kanë përfituar nga 116 votat e kolegëve. Dil këtu, jep një emër. Tani, s'ke emra sot. Prap, ky parlament e ka shpirtin e gjërë. Kur ti kesh emrat nga institucionet, unë i kam. Nga spaku, unë i kam. I kam këtu. Ti kur ti kesh dhe ti marish, hajde këtu. Edhe thuj, se po marë Erion Braçën, se ai ka qënë njëriu që më ka thonë ursi. Na sqaro për votën, sepse luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nuk mund marrë votë nga ky parlament. Dhe i kam thënë, zotri, mos besoni të vërtetën time. Ja ku e keni, spakun. Dhe e fundit, nga 603 të dënuar, që nuk kanë përfituar nga kjo amnisti, po ju jap një shifër. 117 janë të GJKK-s. 117 nga 603 që nuk kanë përfituar asnjë ditë nga kjo amnisti, janë zyrtarë të lartë dhe ish zyrtarë të dënuar dhe që po hetohen nga spaku. Kjo është e vërteta. Po tani këto tjerat, bëni politikë, ju politikën e bëni me gazin, se keni me ne. Shënësha politike, ju jeni me rakos, si tha jo, grupi i natosur i deputetve, pse opozita tjetër, bashkoj votat me ne,
116 vota, dhe këtu ju ka ngelë dhe merak, sepse unë e deklarova, kur e të rohoqa ligjin amnistis, nuk pranoj ligj amnistie që votohet me 84 vota. Dhe votat tonat, bashkë me tuajat, aq bonin. Kam thënë, dua mbi 100 vota për këtë amnisti, sepse amnistia është akt humanizmi i sovranit. Ju lutem, zoti ministër, nuk është, tani, ju e keni njëri me tjetrin, dhe këtheni gishtin këte. Por, kjo amnisti, ta dish, ndryshe nga ato amnistit që ke bërti, se e the pak këtu të rëshqiti goja, the për pazare dhe alishverishe. Pikrisht, se jeni mësut i boni vetë të gjëra dhe i mendoni dhe të tjertë. Kjo amnisti pysni ata që kanë përfituar nga kjo amnisti, por në fund fundit pysni drejtsinë. Drejtësia, prokuroria e përgjithshme, kanë zirë dhe një uzim për këtë amnisti, edhe spaku po bashkëpunon ngushtësisht me ne, nuk ankohen ata, ju thoni ka krisma. Po ku janë krisma, dilë nxirëmrat tu, 8-10, 20, hajde, bujrëm. Kjo është e gjitha. Ndërsa ti ke për të ngel gjithë jetën tënde i pakënaqur sikur do të falin gjithë botën. Se është çështje si e gatuu kjo gjë. Dakor? Dakor? Ndërsa ti kujdes me bojën. Herë tjetër nxi pak më shumë. Zoti Ali Beaj.